në stadionin e Shkodrës, përveç shijes së hidhur dhe plagosjeve të shumta, është shoqëruar me arrestimet e personave agresorë. 13 të rinj tifoz të Tiranës dhe Vllaznisë u arrestuan në flagrancë nga forcat e rendit në Shkodër, ndërsa 41 të tjerë, pjesa më e madhe nga kryeqyteti, po ndiqen në gjendje të lirë. Pamjet filmike nga Loro Boriçi kanë çuar policinë edhe në identifikimin e tifozit që goditi me sendet forta Refik Halilin, presidentin e klubit të Tiranës. Ai është 22 vjeçari Mariglen Burelli, i cili është shpallur në kërkim. Fatmirësisht, pas plagëve të marra nga stolat dhe mjetet e tjera të dhunës së ushtruar, 5 efektivët e policisë dhe 3 të miturit pas kurimit janë larguar nga spitali jashtë rrezikut për jetën. Drejtuesit e dy skuadrave që ishin në fushë kanë replikuar duke akuzuar tifozërit reciproke për gjestet e dhunës. Për drejtuesit e klubit Vllaznia, kjo nuk është një ngjarje e re. Një situatë e tillë kanë bizotëruar edhe në ndeshjen e muajit prill mes dy skuadrave nga tifozat në Tiranë. Sipas tyre, përpara ndeshjes u morën të gjitha masat për të siguruar mbarvajtjen e saj, por kjo gjë nuk pranohet nga klubi i futbollit Tirana, i cili ka deklaruar se shfaqja e shëmtuar në stadium erdhi si pasojë dështimit të masave të marra nga organizatorët e takimit. Madje ata shkojnë më tej duke akuzuar edhe forcat e rendit për dhunë të ushtruar pa shkak ndaj tifozëve të Tiranës. Pas sa ngjarje të rënd, nuk dihet se deri ku do të shkojnë masat e marra nga strukturat më të larta sportive, policore apo edhe vetë qeveria. Për kryeministrin Edi Rama, stadiumet në Shqipëri nuk mund të jenë më pengu i barbarve. Përmes një postimi në Facebook, Rama ka shkruar se do të bashkëpunojmë ngushtë me Federatën Shqiptare të Futbollit për t'i dhënë fund histerisë turpëruese të dhunës.